Era fesite. Për rifi Leonorin, për djallin dhe kërzimin, edhe për rejnë dhe tinën, edhe që vatit jura martesën e djallin. I hluvi unë, këna i frishtin e li. Këvara që vatit, bashortja e që vatit faria, special për këvara në shqipë. Për djali lërzivin. Rikon shëhrien. Edhe special, Muharremi. Tëra herë, Muharremi Shtutgarti. Për Shëmsi Marullin. Dhe shosërëve, special për Shëmsin. I Shëmsi të është i zoti. Isha jo fereni. Edhe shti Allah i lullësimin. Vakzdoj me fëmi. O edhe shti Allah i. Ishem si fereni. I hlumi unë nësot. I të knohen e një fat. Ishem si të knohen e një fat. E në nushi që hia special. Baba Sheba. Për djali lërzivin. Edhe për nifin Leonorin. I thot alon shem si. Jam anë e jet. I hlevon urit. I kur ti von e van khed. I hne frishtin. I rono haj vedet. O hlubi u të kumara sot. I fët vaj muha vet. I shem si kloj për ti. O asdi sa vjen shem si. I jeni kumari. Special. Mesa e shemës. Edhe dhondri shemës. Special për nifin. Allah Allah. Ku vaj kraj aman aman. Marol dhe trushat rushat. I hne frishtin. I hva ku të vohet dorës madhe. I hne vëndurin. Nifin e ti. I hni selam lullëzivit. I veja shumë ti. E një selam, që t'jena vësri. Thuj ta knova djallin. I sheshtu t'i vojiron. I fa pagun pa me gjyshi. I fërë një finë e vejet.
Es ju qërëzuat i të fatat I të gjalli mu po me djet I fajkna java java Për kune vam qyshin I të jepin nina nonat I qeshtu për marol I rafshina I vënsovat I thojek në I lullin zidit Vabën e vet O I shalaj lit edhe nit jaljelen E mnin e vabën zvet I qeshtu të shti zoti Special Qtem si maroni Për një milion maron Edhe për kumarë Kumarine Special për kumarë dhe vetë Edhe për Leonorin, për Prinsin Për bosin e manalve Allah Allah Edhe vëshera O, hajde shëpsi, hajde Hej! Harfëri, që këta? I kur je kënë shemësi, o i vakë të I ri I që sa vjetë shemësi, I që tjena vustëri I hra kërpiti ju shkefoj dhe motra e vlasri Ju boni fike pes e harune me qajnë I qajnë me shesher I fajkna I frej volnitit I tullen telefonat vesrik I shkoja muhafeti O ljubi ju në Muharrem Në frishi interneti Gjishja që I special për Leonorin Për frishin Dhe vëshera E lullë shëhia I sot veje pëshyrejet I jaknaj levo nurin I fothat rivi I mërësi në thoma hek I ljubi unë I agroj në vanuarin I qithë janë kënë shemësi I familja maroli Si në Kosovë I shemësi si në gërbet I shala lume të agroj në vanuarin O vëty për banket E shemësi dhe këpaklaj I për ty I shpejtoj shala në syrë e ti E shemësi dhe këtu rritë njerat I zithë me këzime tu qëllë tjerat E kërënë dhiri dhiri për malor Në banë këto I shala me kol E se në fuën qëmësi jo O dhe ma bona Lale anjo Zotit arrujt një vini shala Falëndërës shumë, zotit ashtudh, falëndërës. Vazhdim. Vlashtën, tërëdhëndrin e mbiqës Muharrem, dashtivin, lumpa shortja mirja.
O Hacı Muharrem Hacı. O hadi taşlayım hadi. Speciale da Civi per Francesca Cervetti. Giovanni, ti avrei martedì di Alid. Allora, bravo. E da Giovanni, speciale. Per la sorte, dove farini, speciale per da Civi. Da Diali per farini. E da Valimiri, speciale per da Civi. E da far famiglia natina. La mano, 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 mano. No, poi a noi, lui è nevete, lui è stato bove sferite, si can far astrete, si can far astrete. In un mai non è da scrive, non fai che frei molite. Ci spo tak noi chiche, noi sciolame, dashnim tak noi tioline, dashnim tak noi tioline. Mi scappata da scrivi lucine con cicote allolite. Speciale, Muharrebi, è una figa. Speciale. Për qikën e dashnimit rukinë edhe nësivi Arafi. Special për motër e vetë. I ku pak në i dashnim sonët e hova hova. I fëtak në i rukinë edhe pasarako i trisi. Jevë përraj Gjevatit martesër e djarit. Special për dashnimin edhe mirën. I ku pa kraj dashnim, i vasan të e për ty. I voja gloj, i shiken e rukin. O ja gloj aman aman, qike në vetë. I hruja zotan onan, i ferrit për hastret. Po vangu dashnimi, për qike në vetë. I po vangu, për qike në ti. I shona dona lovu, i me të kru pa djallin. E lumi unë dashnit, i jo me le vladi, va jo me le sheshesheri. I lumi unë dashnit, i zemrën fota thiri,
I shumë ka qef o baba më I hva me pasri djallë I lumi unë dashrim Zemrën mos e frish O lumi unë rukish I jakrove shanit dha vojron I dashrim ta lova manet I me kënu në thumari I tëra herë dashrim I kote të vujë I në Gjermonie dole I lumi unë dashrim Ko ka shumë mërësi I fatë mërë muharrem I fatë qonë I në fanë ko me vëshëti I qëta vjene dashrim I ti thonë vejet I qëtet muj I dole në kërë vet Fota kloj nukin Dha ki hasret Specialona Për 5,000 vet Edhe me 5 tëra Për mërkitën Për arsimin Për mërkimin Për arafin Ashtu e fresin hastret Për mërkimin i shana një djallë Allah Allah dhe me pesë dërë Qej I ku kujnon I me të kanë zuri siri I jam e le vladi I shumë i ranë kërpjeti I shka me voda shrim I qeshtu ke kësmet I të familja vuka i sënd I dhe që ka pesë dhejt I lumi unë I dashnim shta me rëgjumi I lumi unë si vla I ma paske me rëgjim I lumi unë që tash I dhe peknoj në mirën Ku vajknoj o vërethit të sabajit E lumi unë e mërkiri E thoma preto djallin I sheshtu vash të mau I me jaknu e vlallin I rasë që verë dritan Are më dhoj, i rasë të djogoni Drita special Recifi rapa Sejdia Nasdia Lafia Shtatë të botra, Sabina Edukasi Gjevati Muharrevi Esat Majubi Haji Mafia Ira Bobo Arbëri, Shëvda, Shëvda Ajtej Ua ka në familja u ka e sote Aj, hej! Rostemi, special Për mërgimin, familjen u ka e Edhe më shmena Aj, hej! Mostarrem edhe vodrin i drishin
Land. Lovod. Galid. Jeg dris meg, sa det svaver sjovi. I se ka fjallu tris, i fati tha të kuru dhi. I janë furu vajsi, i hlave se vërët fard. I hlubi ju në i trisit, i akdove shana i tjall. I hne faskru valoj, i sha jo afereri. Po ja vloj jo mari. Paguina malama, familia ti. I hni selam i drizit. Dar të mundit qera manis. Jena velase. Love.
이름 씨가 한다 했어.